Dhuna ndaj kreu të opozitës së Sali Berisha pak minuta para asaj të ngjitej në fëtoren e protestës antiqeveritare në ditën që në Tiranë mbahej samiti niveli të lartë mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, është dënuar me forcë nga të gjithë aktorët politik në vend. Presidenti Bajram Bega i dënoi ashpër për sulmin fizik të ndodhur gjatë protestës së opozitës dhe inkurajoi autoritetet të hetojnë këtë rast. Pavarësisht akuzave të Berishës që e cilësoi si organizatorin kryesor të sulmit fizik, kryeministri Edi Rama reagoi dhe tha se dënon pas një ekuivok aktin e pajustifikueshëm e të patolerueshëm të dhunës dhe kushdo që përdor dhunën si mjet do të përballet me të gjithë forcën e ligjit. Edhe pse është shpallur non grata nga ana Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ambasada e këtij vendi në Tiranë dënoi dhunën ndaj kryedemokratit Sali Berisha gjatë protestës së opozitës këtë të martë. Një zëdhënës i ambasadës së Shteteve të Bashkuara është shprehur se janë skandalizuar nga një veprim i tillë ndaj një deputeti të kuvendit. U skandalizuam nga sulmi fizik sot ndaj një antari të parlamentit dhe presim që autoritetet ta hetojnë plotësisht incidentin. Askush nuk duhet sulmuar sepse ushtron lirinë e fjalës në përputhje me ligjin, shprehet zëdhënës i ambasadës. Sulmi fizik ndaj kreut të Partisë Demokratike është denuar edhe nga ish-kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, kreu i grupit parlamentar Enkelej Dalibeaj, si dhe deputeti Gazmend Bardhi, të cilët kërkuan hetimin e ngjarjes, duke theksuar se dhuna nuk mund të jetë kurrë zgjidhje. Goditja me grusht ndaj zotit Berisha ka bërë jehon edhe në mediat ndërkombëtare. Agjencia Britanike e Lajmeve Reuters shkruan se udhëheqësi i opozitës shqiptare Sali Berisha u godit me grusht në fytyrë nga një kalimtar, teksa drejtonte turmën e mbështetësve të partisë së tij në qendër të Tiranës për protestën antiqeveritare që po zhvillohet disa metra larg vendit ku po mbahet samiti i Bashkimit Evropian.